Jemi këtu në sheshen e kryeqytetit për me bo një pyetje interesante. Më shumë jeni të lidhur me nonën apo me babën? Ne do t'i marrim këto përgjigjet e qytetarëve. Se kanë, me kanë janë të lidhë ma shumë. Ani pse nuk ndohen asë njëherë, por gjithmonë kena që ka me shprej tek nona ose tek baba. Unë për shambull nuk gëzoj me thonë asë noni, asë babi, ose duna me thonë dytë, për arsye se nëse thonë babi, i dhënohet noni. Nëse thonë noni, i dhënohet babi, edhe së të ka me thonë mi prish raportet me ta. Ndim vënditës, të ndjekim mendimet për gjithër e qytetarve. Me nonën ma shumë me babën? Me nonën. Se? Pse nona i din kejtë sekretet e mja. Ok, pse ju me babën? Pse baba është pak ma, së pëdi. Ma i rept? Ma i rept, ko qef me kom pak ma. Ok, e nona më pëllë fejtë atë? Nona dhe me thonë më brunë, a veden, shruj më se të idiolit kështë. Ok. Se va të ripa. Hajtë kalëzom di shka, shka për shamull full me nonën. Për simpatia. Pajtar së mëj, për simpatia? Jo mëre, s'folja si sene, e vërtet, a përshe? S'folja për asë si sene, nashta folje dhe folje, po së di, kërëm konë ma i ri, besoj, këm folje që tash, i këm bëdo vjetë, tash, s'na kohë i e. Okay. Me nonën edhe unë. Pse, me nonën? Se babën, që një këtë gotë se këm, po edhe kur ka qenë, ma i lithë me nonën, normal. Okay, pse për shembull, a është veçë është ma natyrë but, ma... Gjithmonë nonat janë ma tafërta me fëmijët e tyre edhe... Okay. Edhe për i veçlis lidhen ma shumë e ta. Motra a ki? Po. A janë kona ato njëjtë me nonën, apo se gjithë motrat kanë ere kanë me babën ma shumë janë? Baloj, e madhe jam me babën, e bujla me të nonën, qështë. Qërë tash me babën, dikush është ma i hapur. Po qëta po thamë? Ma është me nonën ma i hapur, apo jo? A? O që të dhe, lënë që të përthamë. Varet edhe rethi familjarë, si unë rritë, edukata, krejtë jo në të lidhur. A të përzojën, nështë ta nga të regojnë. Se na ma ndryshë i kena. Ja, unë e me babin. Apo? Pse? Pse ju si, me? Si, babi u koma i lirë, mami u koma... Ma e fështirë dhe gjithë. Ja, ma shumë jeni të lidhë me nonën, me babën. Me nonën apo me babën? Në fakt me nonën, se babën, se kam, ka vdekun luft. Kur i ke... Ok, më vjen keq. Kur i ke pas dët? Me kënje kënë ma i lidhë? Me dët, vëlla, me dët, mirë, këm ka luhe, me dët. Gjithë një anje ma i butë, një anje ma i fëtirë. Në fakt si po, se në vojzat me nonën pak liruhen. Okay. E ju fëmijët e juvë, me kënë e i shreqë që jënë të lidhë ma shumë? Me nonën. Se? E kuptoni ma shumë? Po, qashtu është. Me nonën apo me babin? Me dytë. Njane, në fakt. Pak ma shumë me babin. A jeni e lidhë ma shumë me nonën o me babin? Valoj, me dytë. Njane, pak. Me dytë njëjtë, krendjen. Me babin. Pse? Që është të për femërisë e kam. Nona, ma e fështira që? Jo, ma e fështira, po... Që është të jam një spikë kërë jam honi vëgëllë. Ok, të dreglam qka bisedo me babin, për shumë, a i lidhë ma shumë me to edhe në biseda, apo vish me dollë, dikojnë? Po, në krejtë. Kri punë të burave bashkë? Po, krejtë, për qka mos me to jam, i lidhë. A bon me pytë këtë djallin, a është i lidhë me nanën, a me babin ma shumë? Oh. A je i lidhë ma shumë me nanën, a me babin? Me dytë. Njani, pak, ma shumë. Me momin. Se me nonin? Ma shumë rri me momin, se me bobin. A tje për pare ma shumë nonin, është ta për qëta? Ja. Kalëzëm, qka bisedojnë me momin që je ma i lëtë? E tutë është me full me bobin? Jo me bobin, së tutë na, po ma shumë me momin rri se bobi unë punë ma shumë. Qësh jeni? A jeni mirë? Prej shkollës unë quta? Për shkollës unë e këpër i shpisë. Okej, okay, pëse të që konë po? Një ditë po, një ditë jo e këra. Ah, okej. Okay. Apo më të regojni, me që jo ma tri, a jeni ma shumë të letë me nonën o me babën?
me të dytë njëjtë. A, para kamerë. Me dytë. Me nonën jë ndosene që folim me nonën, me babi ndosene me babi, më shtu që njëjtë dytë. Hajtë që fol me nonën, për shumë? Poj, me nonën, najsen për shkollë, najsen. Okej, me babin? Me babin, pak ma shokë, ma diska. Okej. Që të kalzove me kajtë? Njëjtë, vala, si daloj. Hajtë me babin, për shumë, që ka bisetaj? Pos... A ku të mi kalzu babes për simpatina, i kanë shkollë? Ja, jo s'folim për kësi tema. E me nonën? Edhe me nonën njëjtë. Nona, gjithë vetë. Nona, me butë ma shumë.